Dhe kjo nuk është shpreje e asaj që sa kushtoi ora apo sa kushtoi varësia. Është shpreje e asaj që nuk matet me vlerë monetare. E një dashurie të madhe dhe të pamat që ju ushqeni për njëri tjetrin. Përpara se të vim në atë momentin ku përsëri duhet të ftojmë këngëtarin Sandër Gjoka, që të shoqëroj bukur në këto çaste, dëshiroj që ndoshta diçka keni për t'ia thënë njëri tjetrit në këto momente, veç asaj fjalës faleminderit që e that me shumë shpirt. Mendoni për një moment që asnjë nga ne nuk është këtu, mendoni për një moment që kamerat janë të fikura dhe i thoni njëri tjetrit diçka duke parë në sy, pa menduar prezencën tonë, kuse me siguri keni diçka që unë dëshiroj ta dëgjojmë së bashku. Ela, faleminderit për gjithçka ke bërë për mua në jetë. Do të dua gjithë jetën. Edhe unë mund të them të njëjtat fjalë. Dhe vërtet, edhe sikur të kisha menduar ndryshe, unë po të njëjtën ty do të kisha zgjedhur gjatë gjithë jetës time.